Kjo është java e fundit e fushatës zgjedhore për zgjedhjet e 12 tetorit që padyshim do të ndryshojë shumë emra në kryet e komunave e do të lënë edhe për një mandat udhëheqjen disa prej tyre. Derisa fushata vetë se po përfundon, mund të thuhet lirshëm se gjatë një muaji kemi arritur të shohim e të dëgjojmë shumë çka nga këta kandidat. Madje zgjedhjet lokale të 12 tetorit të këtij viti po duket se kanë me qenë për plot befasi sa i përket kryetarëve të rinj që kanë me udhëheq me komunat e Kosovës. Paraqitjet e kandidatëve për kryetar komunash nëpër studio e debate televizive kanë gjallë reagime të shumta në opinion, derisa secili në mënyrën e vet tenton që t'i bindë qytetarët për një votë më tepër. Por duke marrë parasysh zhvillimet, mund të thuhet qartë që janë disa komuna me të cilat po zhvillohet një garë shumë më e fortë. Për të përmendur këtu janë Prishtina, Mitrovica, Drenasi e Gjilani. Në Prishtinë gara qëndron tejet e fortë thuajse në mes të gjithë kandidatëve pasi ende askush nuk e ka dhënë bindjen e plotë që mund të sigurojë fitoren. Megjithëse në Prishtinë do të shkohet në balotazh duke parë deklarimet e kandidatëve e gatishmërinë e qytetarëve. E çuditshme ka qenë situata sa i përket debateve pasi asnjëherë kandidatët nuk janë mbledhur të gjithë bashkë për të diskutuar e për të paraqitur planet e tyre për qytetarët. E në Drenas po parashihet garë nxehtë mes PDK-s së Petrit Hajdarit dhe Ramiz Ladrovcit, i cili ka rënë me listën e tij për Drenasin kampion. Gara tjetër që mund të ndodhë befasia është ajo në mes Arjan Tahirit të PDK-s dhe Faton Pecit të vetvendosjes për Mitrovicën. Lirshëm mund të thuhet se surpriza e këtyre zgjedhjeve sa i përket paraqitjeve në debate e realizimin e fushatës ishte Arjan Tahiri i PDK-s në Mitrovicë. Tahiri ka arritur që disa herë rallëzit të jetë shumë më bindës në kundërshtimin e kandidatëve të tij, e madje duke i vendosur në pozita as pak të lakmueshme për ta në debate e sipër, ku zbërthente problemet e Mitrovicës se si kishin gjetur zgjidhje në të vërtetë. Arjan Tahiri dhe Faton Peci si kundër kandidat shpesh i kemi parë në debate televizive ku shumë premtues janë, e po ashtu edhe bindës ka dalë edhe Arjan Tahiri, madje ka pas raste kur janë ngrit edhe tensione mes dy kandidatëve. Në anën tjetër e kemi Ramiz Ladrovcin, i cili së fundmi u përball me publikimin e disa audioincizimeve e ku flitet për ndërtimin e një kompleksi banesor dhe pazareve se sa mund të fitojë investitori nga ai projekt, ky i cili ende nuk ka filluar dhe nuk është nënshkruar asgjë. Petrit Hajdari për këtë ka thënë që prokuroria e shtetit duhet të merret sa më parë me këtë rast dhe të hetohet kryetari i Drenasit për dyshime për dallavere. Mos harrojmë që kryesia e PDK-s vendosi që Ramiz Ladrovcin të mos e kandidojë më për kryetar të Drenasit në këtë zgjedhje, ku rrjedhimisht edhe nuk mori votat e mjaftueshme nga anëtarët e kryesisë së PDK-s. Sipas Ladrovcit, kjo e detyroi atë të ndërmarrë hapat e tjerë që prap të jenë në krye të Drenasit, duke formuar kështu një listë garuese për këtë zgjedhje e cila quhet për Drenasin kampion. Kujtojmë që të dy kandidatët kanë përkrahje jo të vogël nga qytetarët nëpër tubimet e tyre nëpër fshatrat e Drenasit. E garë fyt a fyt duket që po shkon edhe në Gjilan. Në njërin anë kemi kryetarin aktual Alban Hyseinin, i cili po duket në paraqitjet e tij shumë i qetë, e në anën tjetër i kemi kundër kandidatët e tij që shpesh herë po humbasin argumentimin e tyre në debate sipër. Për të dalluar përgjatë kësaj fushate ishte kandidati i PDK-s në Gjilan Riad Rashiti, i cili nuk hezitoi në shumë raste ta përballë Hyseinin me të vërtetën e dështimeve në Gjilan, derisa Arber Ismaili i LDK-s ra prej provokimeve disa herë në debate, duke e bërë më të vështirë besueshmërinë e qytetarëve në këtë zgjedhje. Në anën tjetër e kemi Uran Ismailin për Prishtinën, i cili si gjithmonë realizon fushatë ndryshe nga të tjerët. Ismaili po bën përpjekje të forta për të kapur audiencën që është aktive në rrjetet sociale e që shumë prej tyre janë të rinj në moshë e që vota e tyre mund të jetë premtuese. Ndryshe qëndron situatat e komunat ku kandidatët përmenden për probleme me ligjin. Ngjashëm është situata me Erden Atiq, situatë të cilën mund të shfrytëzohet nga kundërshtarët në paraqitje televizive dhe debate për të diskredituar rivalet, disa kandidatë që duket se mund të jenë me prezencë më të fortë në medje dhe që po përpiqen të fitojnë vëmendje publike janë Uran Ismaili, Përparim Rama dhe Shaqir Totaj. Por surpriza mund të vijë nga kandidatë më të rinj që kanë strategji digjitale të mirë ose që bojnë fushat në terren shumë të fortë. E në heshtje totale duket se kanë rënë disa nga kandidatët e tjerë, siç janë Bali Muharremaj në Suharek, i cili me gjatë shpreson që fitoren e ka të siguruar, derisa Smaj Latifi në Ravec po e mban një fushatë jo shumë aktive. Ngjashëm është situata edhe në Gjakov me Ardian Gjinin.
E gare nxehtë edhe debat shumë serioz pati edhe në Deçan në mes Bashkim Ramosajt e Natyra Kuqit. Natyra Kuqi këtë herë ka bërë garen më të fortë në Deçan, shumë më të ashpër, duke ja lëvizur paksa sigurinë që kishte krijuar Ramosaj ndër vite për ta fituar komunën e Deçanit.